Güzel. Vatra në Rhonë është prej 3 ditësh aktive. Shërbimi zjarfikës që prej 3 ditësh është aktiv me gjithë forcat dhe kapacitetet njerëzore, gjë për cilën është bërë mundur një pjesë e izolimit të vatrave të zjarrit. Dosa pjesa më e madhe pothuaj është aktive në ndihmë të kësaj këtij zjarrvënie ka qenë edhe ushtria, gjë për cilën e kanë ndihmuar si në forca ashtu edhe në mjete. Ka dhe sektorët e pyjeve, por vatra e zjarrit është shumë aktive. Okay. Po. Okay.